Por për të folur më gjatë mbi këtë temë, ne do të kemi një bisedë në studio me mua ndodhet historiani dhe drejtori i muzeut historikomtar zoti Dorian Koçi. Zoti Koçi, mirëserdhët. Një përvjetor dhe dokumentet që tregojnë për kontributin e qeverisë së atëhershme komuniste shqiptare të vitit 1964 për ngritjen e një muzeu përkujtimor në Dakau. Por çfarë e lidh Shqipërinë me këtë kamp përqendrimi, zoti Koçi? Në fakt, Shqipëria, si që dihet, ishte një nga vendet pas vitit shtatorit, vitit 1923, i pushtuar edhe nga Gjermania naziste, kështu që një pjesë e madhe e qytetarve shqiptar, të cilët një pjesë ishin aktivistë rezistencës antifashiste, një pjesë të tjerë ishin, si shpjegohet në për dokumenta, të arrestuar për reprezalje të ndryshme të forcave Gjermane ndaj aksionet që bënin forcat e rezistencës, u gjendën në kampet Gjermane. U gjendën në Dachau, u gjendën dhe në Mauthausen, në Austri, në Mauthausen dhe në Dachau që gjendet në Bavarinë poshme, pra në Gjermaninë sotme. Si u gjendën, sepse shfarosja e shqiptarve nuk ishte ndër objektivat e nazistëve, apo jo? Si që përmenda dhe më parë, shfarosja nuk kishte, po kjo është një pyetje mirë dhe në fakt është mirë për ta shpeguar edhe për telespektatorë, por edhe në përgjithësi, sepse në 20 vjet tashmë në mendimin historik shqiptar kam bizotruar teza e asnjësisë Shqipërisë, të Gjermanëve që kaluan, madje ka dhe teza që thuhet që Gjermanët kishin një adhurim për shqiptarë dhe diçka të tilla, cilat vinë dhe hedhin pak poshtë atë që ishte edhe thelbi i regjimit nazist, diversiteti i racave dhe dhuna e madhe dhe ekstreme ndaj kundështarve të vetë politik apo dhe ndaj racave dhe etnive tjera. Në këtë mes u gjendë dhe popullësia shqiptare pushtuar pas kapitullimit të Italisë fashiste dhe arrestimet e mëdha kanë qenë dy, kanë qenë në qytetin e Durrësit dhe në qytetin e Vlorës, kryesisht kanë qenë në tetor të vitit 1923 në Durrës dhe më vonë kanë qenë në Gusht dhe në qershor të vitit 1924. Arrestimet e njerëzve të cilët ishin të internuar në Dachau kanë qenë pikërisht në pas përfundimit të operacionit qershorit të vitit 1924, ku u gjendën edhe njerëz të cilët ishin thjesht të gjendur në përrethina të ndryshme për reprezalje. Dokumentacioni thotë që në kampin e përqendrimit në Dachau kanë qenë rreth 102 shqiptar, të cilët ndiqnin të njëjtin linjë itinerari që ndoqën dhe ata që shkuan në Mauthausen, pra nëpërmjet rrugës që shkoi deri në Hor, nga Hori në kampin e Prishtinës, me ande në Zemun, që ishte një kamp tjetër përqendrimi i ndërtuar nga Gjermanët, dhe me ande shpërndarshin në Dachau dhe në Mauthausen. Po, të burgosur nga vendet e tjera, çfarë vendi zinin? Të burgosur nga vendet e tjera zinin një përqindje më të lartë, duke patur parasysh edhe numrin e popullsisë së këtyre vendeve dhe të rezistencës së parë ishin robërit e ushtrisë sovjetike, të cilët edhe një pjesë të madhe janë ekzekutuar pikërisht pa gjyq në kampin e Dachau, duke shkelur të gjitha ligjet ndërkombëtare të trajtimit të robërve. Batalionet të veçanta e SS-s merrnin dhe një nga krimet dhe masakrat më të mëdha janë pikërisht vrasja e rreth 7000 robërve sovjetik. Kishte nga Polonia, nga Çekia, kishte nga vendet e tjera të Evropës Jug-Lindore, Greqia, të cilët kishin qenë dhe krijojnë një mozaik pothuajse i përgjithshëm i të gjithë popullsive të Evropës të arrestuar dhe të mbajtur në konditat e këqija të kampit Dachau. Kampi Dachau në studimet për Holokaustin shikohet si kampi model prej nga i cili filloi implementimi dhe zbatimi i gjithë platformës naziste mbi keqtrajtimin dhe mbajtjen e njerëzve. Edhe pse në ideologji naziste mendoi se këta njerëz do futeshin në këto kampe të riedukimit dhe prej andej do të dilnin sipas pikpamjes së teorive raciste naziste të shëruar, në fakt ato ishin kampe të cilat u ngritën për të persekutuar dhe për të dënuar njerëzit. Humbja e madhe masive e jetës së tyre dhe krimet e dëshmuara në Nuremberg, në gjykin e Nuremberg, dëshmuan se bota u ndodh para një errësimi të arsyes. Arkitekti i
i kambit për qëndrimit të Dachau, ishte pikërisht Adolf Eichmann, i cili u arestua në vitin 1961 nga shërbimet sekrete të Izraelit, Mossadit, dhe që u bë gjyqi ndërkombëtar në Izrael. Është interesant për të përmendur sepse kampi Dachau filloi fillimisht me internimet brenda popullsisë gjermane, pra është nga kampet e para të hapura që në mars të vitit 1933, duke dëshmuar edhe një herë fytyrën e re të regjimit nazist, në cilin u arrestuan komunistët, socialdemokratët me pikpamje të mbajta, komsi të tjera, hebrejnj, roma, homoseksualët, të cilët konsideroheshin nga regjimi nazist pa denj për të jetuar, dhe gjasmen në formën e riedukimit kaluan në të gjithë kalvarin. Është një kamp i cili pati një kohë zgjatje rreth 12 vjet, pothuajse aq sa jetoi dhe regjimi nazist. Ndërkaq, për sa i përket muzeut përkujtimor, si u gjend ose çfarë kontributi, çfarë si bashkunoi qeveria komuniste vitit 1964 për ngritjen e tij? Menjëherë pas lirimit të kampit nga forcat amerikane, të cilat hynë në mënyrë dhe në afërsitë mënyrë ku ndodhet kampi, kampi u rikthye në një vend në të cilën u rehabilituan ose qëndruan robrit e parë të luftës dhe më andej disa batalione SS-s, të cilët derisa të ishin zënë robë dhe të lëshoheshin dhe pasaj në jetën publike gjermane. Më andej ky kamp me një organizim vullnetar të viktimave që kishin qenë dhe pas gjyqit të Nurembergut u mendua për të kthyer në një kamp memorial. Është pikërisht ky momenti në përfundimin 20 vjet, le të themi, ose 19 vjet, 20 vjet pas përfundimit të luftës botërore, kur me një iniciativë të kësaj shoqate të viktimave u mendua për të kthyer në një muzealizim, në një kamp muzealizimi. Ndërkohë mund të themi që është nga të parët që është kthyer në Gjermaninë perëndimore të asaj kohe, pasi Auschwitz-i ndodhej në zonën në Poloni dhe në zonën e ndikimit sovjetik dhe ishte kthyer në muze që në vitin 1949 me iniciativën e vetë qeverisë. Kontribut kanë dhënë edhe qeveritë të tjera të cilat kanë patur të burgosur këtë kontribut, duke qenë që dhe duke parë listat e të gjithë të burgosurve, u vendosë dhe u shkruaj të gjithë qeverive. Në këtë rast është kontaktuar dhe qeveria shqiptare se kohë si që delin nga dokumentat e arkivit dhe është kontribuar me një organizata veteranve të kohës, komiteti veteranve, ka kërkuar një shumë prej $500 dhe të cilën është dhënë dhe kontributi Shqipërisë në ngritjen e një memoriali të përgjithshëm, por jo të një memoriali vetëm për shqiptarët, por të një memoriali të përgjithshëm të ngritur të për të gjithë të burgosurit dhe komësit e Europës. Një memorial më vonë është ngritur në kampin e Mauthausenit, e cili është edhe skulptura e njohur e Odise Paskalit, partizani fitimtar. Interesant është fakti që nga dëshmit janë përdorur që ushtria amerikane ka pasur, është edhe një dëshmi e një shqiptari, i cili ka qenë në fakt në burgjet e Vienës dhe ka kaluar një periull të pakët në Dachau, por që jep informacion të sakt për metodat e shfarosjes, për krematoriumin, si dhe për kushtet shumë të rënda në cilët punonin të burgosurit në Dachau. Një kontribut shumë i rëndësishëm, le të themi, Dachau për ata që janë edhe njohin letërsinë shqipe të viteve 70, 80 dhe 90, mund t'ju vinë ndër mend poezia e njohur e Fatos Arapit, e poeti ton Fatos Arapi me të njëjtin titull, Dachau, cila përfundon me më krekëllin ndërvesh skeletet që ecin Dachau kur për të mos haruar. Ka patur një kontribut të emigracionit shqiptar në Itali, të shoqatave të cilët pikërisht me rasin e 75 vjetorit të çlirimit të kampit, pra vitin e kaluar, kanë vendosur një plak përkujtimore tjetër në Dachau dhe aty kanë gdhëndur, janë munduar të gdhëndin pikërisht këto vargje të Fatos Arapit. Qartë. Zoti Koçi, unë ju falenderoj shumë për intervistën. Edhe unë ju falenderoj dhe është kënaqësi që ngjarje të tilla të rëndësishme marrin vëmendjen e duhur në kujtesën e përgjithshme
pan-evropiane, siç dihet, kujtesa është një nga momentet më të rëndësishme të reflektimit.